E gjetin pas Shimshirit, dramatizimi të regjimit Ernest Koliqit erdhin në regjinë Merita Smaja në kuadrët e Festivalit Koliqana, që organizohet nga Teatri Migjeni i Shkodrës, një histori pasioni dhe dashurie fëmijësh që ritregohet edhe një herë ndërsa sot ata janë më të rritur e ndërthurur me këngë dhe me balet, erdhi krendryshe ky tregim. E mendova që cilja një histori dashurie, një idil shkodran, që krijohet në një nga oborret shkodrane, pra një histori që ka ndodhur vazhdimisht nëpër këto oborre, se kështu janë njoft vajzat e djem, por zgjedhjen që bëra, pavarësisht se unë nuk isha asnjë prej aktorëve, nuk është profesionist, unë bëra zgjedhjen që ata të sillnin pak më ndryshe, pra ta sillnin me muzikë, me vallëzim, pra ta sillnin dashurinë ashtu si ajo mund të buroj nga shpirti dhe mund të vijë në forma, sepse muzika dhe vallëzimi për mua janë dashurinë vete. Shumë emocione, shumë dashuri, shumë lumturi. Këta njerëzit të japshin energjinë që nuk e kisha në vedi para në provave. Isha jashtëzakonisht shumë emocionuar, nuk diskutohet, por kina bërë një punë shumë të madhe dhe kam pasur shumë besim që çdo gjë ka më shku kështu siç duhet. Për mua kjo ishte hera parë në aktrim, edhe me thonë drejten, normalisht janë emocionet e herës parë, edhe sigurisht që kisha emocione me thonë drejten. Mirë po, për këtë gjë jam shumë mirë njës me Rita Smajs, që më ka afru, si me thonë, më ka dha një rol kryesor. Ishte knaci, dhe me thonë, edhe me bë rolin, edhe me bë aktimin, një kostisht, për mu ishte eksperiencë shumë e bukur. Koliqana vjen rrugtimin me shfaqjet në vende ndryshme të Shkodrës. Ky festival dhe gjitha shfaqjet janë filmuar të plot nga televizion Rzafam.